أستغفر الله. أي روبرت اللهوت موي رمزانيت دوو që të jetë muaj ndryshimeve, fillimisht në raportin ton me Allahun subhane. Po ju rogë për të Allahut, a nuk na ka marrë malli vallahi që ti bim në sejdë Allahut azza wa jalla? A nuk na merr malli që prej në xhuma e deri në xhuman tjetër ti bim sejdë Rabbul Alamin subhanahu wa taala? Kurse me të dashurit ton nuk ndalemi duke fol edhe pasi që të ndahemi nëpërmjet këtyre mjeteve të informimit. Po para disa minutave ishe me të, jo thot përsëri duhet fol. A nuk të merr malli për sejdën, për të cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbi fa huwa sajid, fa akthiru ad-du'a, ma afër që robi është me Zotin e tij është në sejdë. Andaj shtoni lutjet edhe duajat, bëni sejdë Allahu subhane, lutje atë xhelle xhelalu, pasi që të thuash subhane rabbi al-a'la, subhane rabbi al-a'la, subhane rabbi al-a'la, lutje në gjuhën tënd, se Allahu te bareke ve teala është ai i cili i di gjuhët, ai i cili ka dhënë këtë gjuhë te bareke ve teala. O ju robër të Allahut, këtij muaji Ramazanit do të jetë muaj ndryshimeve në raportet tona me namazin, e cila është shtylla e këtij islami, ai është haku më i madh i Allahut te bareke ve teala, ai është vepra e parë për të cilën do të pyetet robi në ditën e gjykimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yus'alu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah, gjë e parë për të cilën do të pyetet robi në ahiret në mahsher është haku i Allahut subhane, i cili është namazi. O ju robër të Allahut, le të jetë ky muaj Ramazanit muaj i ndryshimeve në raportin ton me librin e Allahut azza wa jall, pasi që edhe është muaj i librit të cilin e përmendi hoxha. Thot Allahu në Kur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, muaj Ramazanit është muaj në të cilin zbriti Kur'ani, është muaj o ju robër të Allahut që ka ndodhur ndodhia dhe historia më e madhe në historinë e njerëzimit, zbritja e librit të Allahut azza wa jall, libër i cili e ndryshoi tërësisht kahjen e njerëzimit deri në ditën e Kiametit. Andaj o ju robër të Allahut, le të jenë këto netë të muajit Ramazanit, netët e leximit të Kur'anit, netët të cilat dëgjojmë dhe mësojmë rreth fjalës së Allahut subhanehu ve teala, nga se wallahi nëse e lexojmë Kur'anin, në të do ta gjejmë Rahmanin, Allahun azza wa jall. Nëse e lexojmë Kur'anin, në të do ta gjejmë respektin e prindërve të cilin e përmenda, në të do ta gjejmë respektin e të afërmve dhe të largëve. Elus Allahun subhanehu ve teala që na mëson që ta lexojmë një herë, e dy herë, e më shumë Kur'anin, e pasat të jetë shkak ai lexim që ne të praktikojmë atë që e lexuam. O ju robër të Allahut, muaj Ramazanit do të jetë muaj i ndryshimit në raportet tonë me të afërmit, duke filluar fillimisht me atë që e përmenda prindërit, pastaj të afër, migjallar, e dajallar, e tezë dhe halla, edhe kuishit të cilë jemi përreth.